Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Nesër në kryeqytetin shqiptar do të mbahet samiti i procesit të Berlinit, ku do të bashkohen udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Zëdhënësi i qeverisë së Kosovës përparim kryeziu ka konfirmuar protokollin se kryeministri Albin Kurti do të marrë pjesë në samitin e procesit të Berlinit, që do të mbahet në Tiranë. Kancelari Gjerman Olaf Scholz dhe prezidenti Emmanuel Macron do të jenë pjesë e këtij samiti. Shqipëria është negociere e samitit të procesit të Berlinit, i cili për herë të parë do të mbahet jashtë kufive të Bashkimit Evropian. Pallati Presidencial Elysee ka njoftuar se prezidenti francez Emmanuel Macron do të bëjë vizitën e parë dy palëshe të një presidenti francez në Shqipëri me 16 dhe 17 tetor pas samitit për Ballkanin Perëndimor. Policia shqiptare ka prezantuar masat e sigurisë që janë marrë për mbarvajtjen e samitit. Situata pas sulmit terrorist serb në Banjsk do t'i sjell në Kosovë nesër pes emisarët e SHBA-s, BE-s, Gjermanisë, Francës e Italisë. Pes që janë madhe fillimisht do të qëndrojnë në Prishtinë e pastaj do të shkojë edhe në Beograd. Në përbërjen e delegacionit do t'jen emisari Europian për dialogun Miroslav Lajçak, emisari Amerikan për rajonin Gabriel Escobar, si dhe emisarët e liderve të Gjermanisë, Francës e Italisë, Emmanuel Bo, Jens Plettner, si dhe Francesco Talo. Do t'jetë ky njëkohësisht takimi i parë mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe emisarit Europian Miroslav Lajçak, që nga acarimi i raporteve pas takimit të fundit të liderve, kur shefi i qeverisë kosovare akuzoi ndërmjetësin evropian se nuk është neutral dhe se po ia mban anën Beogradit. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola von Kramon i ka reaguar presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, i cili e krahasoi atë me naziste. Ajo tha se të gjitha ata që kontribuojnë në demokratizimin e Serbisë për ta sjellë në BE janë të mirë pritur në Parlamentin Evropian. Vučić e di se unë jam mikja më e madhe e Serbisë demokratike. Duke më krahasuar me nazistët në vitin 1943, ai tregon dobësinë e regjimit të tij autokratik. Mëkat, qytetarët e Serbisë meritojnë më mirë, ka shkruar ajo në platformën X. Ministri i Financave Hekuran Murati ka njoftuar se ka nënshkruar marrëveshje për projekte zhvillimore në vlerën prej 79 milion eurosh. Sipas tij, 50 milion euro grante që nuk ka nevojë të kthehen dhe 29 milion euro kredi me kushte koncesionale. Ai tha se 61 milion euro janë nënshkruar me KfW Gjermane për parkun solar 100 megavajt në KEK, 9 milion euro grant në qeverinë zvicerane për rritjen e efikasitetit dhe eficiencës në kompani trajnalit ujësielësit, si dhe 9 milion euro grante nga fondet e BE-s me bankën botërore për përmirësimin dhe rehabilitimin e sistemeve të ujitjes për tokat bujqësore në rafshin e Dugagjinit. Flasim tani për procesin mësimor në një shkollë të Mitrovicës. Bëhet fjalë për shkollën e mesme të mjekësisë Gjeladin Deda, e cila ka mbetur pa profesor të matematikës. Orët e kësaj lënde nxënësit i zëvendësojnë me sport. Në drejtorinë e arsimit deklarojnë se së shpejti pritet zgjedhja e një kandidati për profesor të kësaj lënde. Ora e matematikës është kthyer në orë sporti për disa nxënës të shkollës së mesme të mjekësisë Gjeladin Deda në Mitrovicë. Ka më shumë se një muaj që nxënësit e klasave të 10-ta në drejtimin e fizioterapisë nuk kanë mësuar asnjë njësi nga lënda e matematikës e teknologjisë. Në mungesë të një profesori, këto orë ata i zëvendësojnë me lëndë të tjera ose nuk i zëvendësojnë fare. Na s'ka na mojt matematika as teknologji për i fillimit vitit shkollor, edhe kur është për shembull koha për orën e matematikës dhe teknologjisë, e kena atë lirë edhe lëshumë. Zakonisht na bjen tonën me pas maspori matematik, masa ne edukat fizike, na zavendësën e edukatës fizike, edhe matematik nuk mojnë a ishtë, më thonë lëshumë dyur më herë, si kena dyur blok. Drejtoresha e shkollës thot se mungesën e profesorëve e kanë adresuar në drejtorinë e arsimit qysh në fillim të vitit shkollor, por procedurat e konkursit marrin kohë deri në 3 muaj. Sakonisht zëvendësohet me lëndë tjera.
Do të thot, profesori Landës tjetër e merë rezervacion që nëzansat mos me pas hapsirë, mos me mbetë në rrugë, që shkakton probleme dhe në blersimin e nëzansave, mirë po me profesorin që të vjenë, ku shpranohë profesorat, profesorit, atëherë do të bisedojmë që s'pa ku t'ja mundësojmë disa orë shtesë njartë nëzansave, që në mujtë me nëzan pjesën e orëve të humbëra. Nga drejtoria arsimit në Mitrovic kanë konfirmuar se procedurat e konkursit janë në përfundim. Drejtoresha arsimit në Mitrovic, Drita Kadriu, i tha RTK-s përmes telefonit se ka përfunduar testi me shkrim dhe me gojë dhe se mësimi pritet të fillojë shumë shpejt. E mbi 10.000 banorë të lagjës Bajamsurit të Prizrenit çdo ditë shohin që erdhën re, por nuk mund t'i dërgojnë fëmijët ata. Objekti ka përfunduar mbi një vit e gjysmë më parë, si investimi i Ministrisë së Arsimit, por mungesë të inventarit ende nuk është hapur. Qerdhja re në lagjën Bajamsurit të Prizrenit e ndërtuar kohë më parë, ende nuk është hapur. Në këtë lagje me mbi 10.000 banorë, shumica e nënave detyrohen të mos punojnë, ndër të tjera dhe pse nuk kanë ku t'i lënë fëmijët. Me ka shumë nevojë një qerdhe tashtë edhe dy ndrymet. Se ki për shembull qendra traktore që janë edhe dy ndryme, edhe nuk kanë zgjidhje ku t'i lënë edhe fëmijët. E kemi qenë po çdo s'po shkon. Pse? Larg. Po do po larg. Shumica e grave tash kanë dëshirë të punojnë dhe të kujdesen më shumë për familjet e tyre, dhe për këtë arsye ndërtimi i qerdhes duhet bëhet sa më parë dhe funksionalizimi i saj duhet të jetë në mas edhe në kohën e dur, në mënyrë që fëmijët të vinë në qerdhe dhe prindët ju ulëtsohet jeta e tyre e përditshme. Ka shumë nona që për shkak fëmijës rrinë në shtëpi, nuk punojnë. Lagja është e madhe. I ka rreth 10.000 banorë. Hapësira e qerdhes është 2.000 metra katror vetëm si objekt, ndërsa çdo klas do të ketë daljen e saj në obor ku do të vendoset këndi lojrave. Për momentin si staf jemi vetëm unë dhe stafi teknik. Stafi edukatorëve është në procesë sipër, është duke u zhvilluar interesimi gjatë këtyre ditëve. Regjistrimi fëmijëve ka më qenë prej moshës 3 deri në moshën 6 vjeçare, që do thotë për këtë grup moshe ka më qenë kapaciteti diku rreth 100 deri në 120 nëzansa, ndërsa për vjen momenti me fillu me kapacitet plot, atë ka më qenë diku 220 deri 250 nëzansa. Konkursi është për 26 edukatore. Ka një vit e gjysmë që po pritet që Ministria e Arsimit të bëj inventarizimin e qerdhes, ndërsa komuna është në proces të rekrutimit të stafit. Sa për informacion, unë kam komunikuar në vazhdimësi, qoftë me Emalja Zyrtar apo edhe në linjat e tjera me Ministrinë e Arsimit, dhe projekti inventarizimit të qerdhëve në nivel vendi është në proces të OSHP, sa po të përfundojë ne si komunë jemi të gatshëm ta funksionalizojmë. Për shkak të hapësirës së madhe, organizimi i objektit është bërë në disa kulla, përfshirë stafin, kuzhinën, nyjat sanitare. Po ashtu edhe pjesa jashtme e qerdhes është gati dhe pret furnizimin dhe montimin e pjesës kreative të qerdhes së lagjes Bajramcuri në Prizren. Dobrushi i komunës së Gjakovës sot ka një pamje më të mirë falë kontributit të bashkëdetarëve. Tash së fundmi ata ndërtuan edhe rrethojat e varezat e fshatit. Kostoja këtij projekti humanitar është mbi 60.000 euro. Veprat e mira të bashkëdetarëve tonë për vendindjen nuk kanë munguar asnjëherë. Dobrushi Gjakovës sot ka një pamje më të mirë falë kontributit të tyre në ndërtimin e rrethojave në varrezat e fshatit. Vallaj, dy sytë për i zdritin së dënjonin ku të katen dhe të ashe këtë vanë të orin të. Kanë thonë plesht me një hunë nuk thorë gardhi, po edhe po thorka, po bojka edhe punë edhe me një, mirë po me konë si bashkanëgjitin edhe tjertë mirë konë. Shumë mirë, bilisht sanë ma mirë, si për vanë dvjetin nuk ka qësh më konë. E kemë pritë shumë mirë këto, po edhe shumë tjera. Ta kanë kontribu edhe për aljufte, edhe për rrugë kryesore, edhe për shkaku një nevoj, kanë dhonë kontributin e vetë e kanë dhonë. Ne ka ardhë mirë, e kanë bëj kontribut të fort, e kanë dhonë këta zoti i rujtë, për shkaku një nevoja për fshatë ta kanë përgjegjë. Ndërkaq, vetë bashkëdetarët thonë se përkrahja për vendindjen gjithmonë është nderë, prandaj nuk do të mungoj asë në të ardhmen. I na interesu për me bu matë mirën, për babalar ton, për babgjysha ton, për babat ton, për vlazni ton, dhe e kena bo këtë rrethuj për të mirën e gjithë katumni Dobrosh. Ideja ka lind e vlazni Vhoqa, sidomos e në zhdetit edhe Roms,
për këtë katon Dobroshit, i cili kanë dhënë kontribut madh para lufte edhe gjatë luftes edhe mbas luftes. E ndim shumë mirë veten edhe do të kontribuojmë hala. Kostoja e këtij projekti humanitar nga kjo familje është mbi 60.000 euro. Projekti për rinovimin e depozit dhe sistemeve të tjera të nevojshme brenda arkivit shtetëror të Kosovës, i nënshkruar në vitin 2019, ka më shumë se 2 vjet e gjysmë që ka ndalur punën nga operatori ekonomik. Këtë kjo si bazoje mos përputhshmërisë së projektit ideor me atë jetësues. Projekti për renovimin e depozit dhe sistemeve tjera të nevojshme brenda arkivit shtetëror të Kosovës, i nënshkruar në vitin 2019, ka më shumë se 2 vjet e gjysmë që ka ndalur punën nga operatori ekonomik. Krejt kjo si pasoje mos përputhshmërisë së projektit ideor me atë implementues. Si pas drejtorit të departamentit në arkivin shtetëror të Kosovës, Rushdi Panxha, me kontratën e nënshkruar parashia që operatori ekonomik për 8 muaj t'i kryej të gjitha punimet në depën e arkivit shtetëror të Kosovës. Kanë fillu vetëm dykon 10 ditë, 2 javë, kanë fillu punimet dhe janë ndërprerë. Gjatë këtyre punimeve operatori ekonomik, si që për shifni, pra, i ka demolu pajisjet, një pjesë pajisjet të vitave 70 të sistemit klimatizimit, i ka dyrt në prekate i ka zhvendos, i ka jekë për me fillu punimet, po ashtu është në katin për dhejës atje, së vatim ju ka jekë një pjesë. Mos realizimi këti projekti ka sjell dhe ngritin e lartë temperatura që ndikon njerë zakonisht kesh në letrën e përbërë edhe me plumë që është, sepse ngritin e temperatura është kaktor një ngërqirë të saj. Gjithashtu, kur është dimër, arëcari fort, këtu kryohet një lakështi e madhe. Dhe mos përshtatja temperatura që kërkohen me standarte, këtu kryohet një shkatrim të drejtë për drejtë letrës. Një projekt i tillë është fundamental për ruajtjen e dokumenteve në arkivin shtetëror të Kosovës. Sistemi kundër zjarrit dhe sistemi i klimatizimit janë projekte të domosdoshme në shërbim të ruajtjes dhe mbrojtjes së dokumenteve arkivore. Gaza po shtyhet në Humner, paralajmëron OKB, ndërsa Izraeli përgatitet për ofensivën tokësore. Trupat izraelite u përgatitën edhe të dielën për një sulm tokësor në rripin e Gazës të kontroluar nga Hamasi, ndërsa vendi u kundërpërgjigj për një sulm të paprecedent në territorin e tij, me Iranin që paralajmëroi për pasoja të gjera nëse bombardimet e Izraelit nuk ndaleshin. Ushtria izraelite do të sulmojë nga toka, ajri dhe deti, për para një ofenzive të pritshme toksore, thuhet në një deklarat të ushtris, por nuk tregohet koha apo specifikat se kur do të nisë ajo. Ndërsa sulmet intenzive ajrore vazhduan gjatë natës, Izraeli ka paralajmëruar 1.1 milion palestinec që jetojnë në veri të Gazës, që të evakuohen në jug, ndërsa mijëra të tjerë janë larguar me automjete ose në këmbë. Ndërkohë, Shtetet e Bashkuara kanë vendosur një aeroplan bajce të dytë në rajon për të frenuar veprimet armiqësore kundër Izraelit. Ky i fundit është zotuar të asgjësoj grupin militant Hamas në shenjë hakmarrje për sulmin e egër nga luftëtarët e tij në qytetet izraelite 8 ditë më parë, ku militantët qëlluan burra, gra dhe fëmijë dhe kapën pengje në sulmin më të rënd ndaj civilve në historinë e vendit. Rreth 1300 njerëz u vranë në sulmin e papritur, i cili tronditi vendin me pamjet e tmerrshme nga telefonat celular dhe raportet nga shërbimet mjekësore dhe të urgjencës për mizorit në qytetet dhe vendbanimet e sulmuara. Izraeli u përgjigj duke kryer bombardimet më intenzive ndonjëherë ndaj Gazës, duke vënë enklavën e vogël që është shtëpia 2.3 milion palestinezve në një rrethem total dhe duke shkatëruar një pjesë të madhe të infrastrukturës së saj. Më shumë se 2300 njerëz janë vrarë në fushatën e bombardimeve të Izraelit në rripin e Gazës, sipas autoriteteve palestineze. Australianët votuan kundër njohjes së popujve të parë autokton të vendit në referendumin historik. Të nëruar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim në edicion orës 13.